Mirë se vini në ditën e 4 të javës së lëvizjes. Në ditën e mërgatës gjendemi këtu para Ministrisë Diasporës me disa porosi në lidhje me mërgatën. Ku porosia e qartë është se bashkadetarët po trajtohen si të huajnë mërgatë e të huajnë vendin e tyre. Si kur të mos mjaftonin vështërsit e më dha dhe në shumë raste diskriminimi politik, ekonomik dhe kulturor me të cilin balafaqohen bashkadetarë tanë jashtë vendit, ata gjithnjë më shumë po trajtohen nga institucionet si të huaj edhe në vendin e tyre. Nga në përkëmbja e të drejtës për të votuar, të pagesa e pa drejt për kartonin e gjelbërt, nga radhët e gjata në kufi dhe vonesat e tjera administrative e deri të kërkesa për shvete, këtë institucione e kanë këthyër mërgatën tonë në objekt mashtrimi dhe abuzimi. Sa kaq është mërgata ajo që ka qenë një tike për mbijetesën dhe shlirimin e shqiptarve në ish Jugoslavi. Ajo u këthyje jo vetëm në stre për të përndjekurit politik, gazetarët, artistët e shkrimtarët, për financoj me dekada eksistencën ekonomike, politike dhe arsimin. Gjatë luftës, mërgata dha një mbështetje të fuqishme me njerëz dhe materiale, por qeverisjet e deritanishme pas luftës ja kanë reduktua rolin mërgatës në minimum, përveç në aspektin e remitansave, ku mërgata kthe në Kosovë rreth 1 miliard euro në vit. Me gjithat, edhe ky kontribut shkon kryesisht për konsum të mallrave të huaja, për shkak të mungesës së prodhimit vendas dhe për pasoj këto para dalin prap jashtë vendit. Kjo situatë thërret për ndryshim të menjëhershëm. Bashkadetarët synojnë për herë më shumë vendin e tyre legjitim në të gjitha zhvillimet në trevat shqiptare të rajonit. Detyra jonë është të mundësojmë këtë aspiratë, duke ja nisur së pari përmes idejimit të një kontratë të re sociale me mërgatën, që trajton atë në mënyrë të barabartë dhe lidh me të gjitha zhvillimet e vendit. Ne angazhohemi për garantimin e të drejtës elementare të votës, për vendin në parlament për mërgatën dhe shtrirje të politikave për mërgatën në të gjitha aparatin shtetror, nga ekzekutivit e diplomacia, nga zhvillime ekonomike kulturor e deri të ngritja institutit të mërgatës. Duhet të punojmë për atë që njihet si rikthimi i trurit që është larguar nga vendi. Njerëzit tanë më të shkulluar jetojnë jashtë, prandaj duhen ngritur rjetet e profesionistëve shqiptar në mbar botën, të cilët ndihmojnë njëkohësisht njëri tjetrin dhe vendin e tyre me impulse të reja të diturisë dhe metoda të reja të punës. Përmes bankës zhvillimore që lëvizja vetëvendosjes synon të themeloj, remitanca do të kalojnë nga konsumi në investimet të mbrojtura në sektoret strategjik të ekonomisë, duke i dhënë mërgatës për parësi. Vetëm në Gjermani janë aktualisht regjistruar mbi 32.000 biznese shqiptare. Para mendoni çfarë mund të bëjnë këto biznese si kur të ndihmoheshin të organizoheshin më mirë. Para mendoni çfarë edhe ndikimi mund të kishin në ekonominë e Kosovës këto biznese si kur të investonin qoftë edhe 10% të kapitalit të tyre. Ata po investojnë, por shumë më pak nga që dëshirojnë sepse u kërkohet rushvet, sepse u pritet hovi që në start përmes korrupsionit dhe mashtrimit. Nuk duhet të harrojmë se gjua shqipe dhe identiteti kombëtar janë ato që mbajnë të lidhur mërgatën me vendin. Prandaj strategjia për aktivizimin e shkollave shqipe me kurrikula të plota, qoftë në objekte shkollore, qoftë nëpërmjet televizioneve publike dhe interneti, është prioritet mbi prioritetet. Bashkadetarët tanë duhet ta kenë të qartë se të huaj nuk po ndihen vetëm ata kur kthehen në Kosovë, të huaj për institucionet e këtij vendi po ndihen të gjithë ata qytetarë që kundërshtojnë regjimin që sundon Kosovë, të gjithë ata që jetojnë në varfëri e nuk gjejnë dot punë, të gjithë ata që nuk gjejnë dot shërim nëpër spitale e as dije në shkolla. Le të bëhemi atër bashkë që të fitojmë të drejta tona e të trajtojmë të gjithë në mënyrë të barabartë. Le të bëhemi bashkë që ky vend mos të jetë më i huaj për qytetarët e vetë. Ju faleminderit. A keni ndonjë pyetje?